Qeveria shqiptare do të vendosë në dispozicion 150.000 euro për të gjithë ata studentë ekselentë që do të përzgjiden për të vjuar studimet në Shtetet e Bashkuara Amerikës. Lajmi është dhënë nga vetë Ministri i Nëdëtur për Evropën dhe Punët e Jashtme, Gent Cakaj. 150.000 euro është fondi i vë në dispozicion për të gjitha gjithata student ekselent që do të, të përzidhen për të vjuar studimet në shtetit e bashkuarat Amerikës. Lajme është dhëm vet nga ministri në detyr për Europën dhe punët e jashme Gen Cakaj. Tek sa i në Shëba në kuadrë të punimeve të Asamblesë për gjithshme të okëbës, Cakaj është takuar me asistent sekretarin Amerikanit të shtetit për të e arsimit dhe kulturës, ku nënshkrua dhe memorandumi i mirëkuptimit mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Qeverisë Shqiptare. Ky buxhet do të jetë i përvitshëm dhe do të rrisë me disa herë kuotat e studimit të studentëve shqiptar në universitetet më prestigjioze amerikane, në programe shkencore që varion nga 3 muaj deri në 24 muaj. Kjo nismë në fakt vjen në kuadër të paktit të qeverisë shqiptare dhe angazhimit të saj maksimal për një vëmendje të shtuar ndaj studentëve për të nxitur rritjen e cilësisë në arsimim dhe inkurajuar rezultate sa më të larta në studimeve universitare shkruan ndër të tjera Cakaj në rrjetin social Facebook